Rimi mëgjes gjithve, mirë se na erdhët edhe njerë në shtëpin tonë që quatë Rezedjeli. Falimderi që na ndishtë një shdo ditë dhe falimderi që gatuani me ne. Zonja Vjolca, tani do startoj me recetën e dytë. Pa, do të bëjmë? Qëfar do të bëjmë? Ndërko që unë përmarë një gjithë tu. Një salat me patëlxhan. Salat? Me patëlxhan. Pëlqen. Më pëlqen. Patëlxhani duhet përdorur pa fund. Po. Sepse realisht është shumë i mirë. Por këto sallatrat që ne nuk i kemi përdorur më përpara, tashmë janë një alternativë interesante, zonja Vjolca. Kështu mendoj dhe unë. Do të marrim një grirë se qepe. Po. Këtu kam një kokë me hudër. Po i hedh këtu. Këtu kam 50 gram arra. Arrat nuk do t'i trazoj t'i lëveç. Po. Këtu kam një tufë kopër. Do t'a pres pak vrasht këtu. Qa ka ndodhë? Nuk e di, nuk po hynë kjo. Hyri më në fund. Mirë, shumë mirë. Dhe këtu majdanos. Jo bishtat, ë? Mirë. Kopër, majdanoz, arra. Interesante. Largojmë pak këto. Lëmë vajin e ullirit ekstra të virgjin nga konat. I kalojmë qik hudrat këshu më parë. Sa të coptohë në copë zatë vogla. Jo të shtypënë. Hedhim këtu majdanozin. Hedhim këtu kopërën dhe aroma e hudrës shpërtheu. Sigurisht. I largojmë këto. Pra, përftuam një... Një masë të tjilë më gjerë. Një si pesto. Hapi pari pestos. Pa. Edhe një tasja e tje. Ok. Ndërkohë të japim grafikën në këto momente. Grafikën e cila do të na... Bëj me dije dhe gjithë përbërësit të cilët ne i përdorim për këtë recet, patëlxhanët, pra salatën e patëlxhan, do përdorim 3 dhe në 4 patëlxhan. Një kokë hudhër, majdanoz kopur, 50 gram arra, 3 lukë gjelle vaj ulliri, kryp dhe 2 lukë gjelle me uthull. Një recet e thjesht, një recet e shpejt, një recet e shëndetshme. Këtu majdanoz ka nuk ka fare problem. Po, jo. Në një tigan zgare, aha, me pak vaj për skuqe, po, unë i kalova patëlxhanit. Kjo është një recetë cila do përfundoj këtu, apo jo? Po, po. Pra, maksimumi i gatimit të saj është patëlxhani cili kalon pak në grill, pra ose në zgarë, quaj një si të doni, se janë të dyja termat që mund të përdore. Edhe mund të piqen, po ne furën e kishim të zënë. Kështu që... Tani? E pash dhe mirë është, edhe do edhe pak, kam përshqipin unë. Do edhe pak, por të reguar pasaj edhe rezultatin, po flasim për recetën e pak. Një recetë shkëlqyer dhe ajo. Mua më pëlqejnë arrat e patëlxhane. Mund të bëhen edhe me salsa me patëlxhan, kur ne e mbështjellim patëlxhanin. Me një letër e shpojmë, e mbështjellim e letër dhe vendosim e pjekim në furë. Ashtu si qështë. Ashtu si qështë. Vetëm e shpojmë. E shpojmë, po, e pjekim mirë dhe pastaj heqim vetëm tullin. Dhe atë mund të bësh në trajta një salci që edhe mund të lysh brusketa dhe mund të vendosësh një... Të që ka më shumë aja. Këtu hedhim dy lukë, u thullë. Po. Ka pesto pa vaj ulliri, e? Jo, diskutohet. Dhe sa më i mirë të jetë vaj ulliri, ta aq më i mirë del pesto. Që që pesto në shpi, shfarohet pesto që të bëni, bëjeni me vaj në ulliri ekstra të vjegjën nga konat, se më besoni shia të jetë 2-3 fish më i mirë, se sa po ta bërit me një vaj ulliri të rëndomët. Shumë. Tani marim të pjatën, shtrojmë një bazë, mund të vendosen edhe në një tepsi të vogël,
Dhe mund t'i lëm kështu të gjata, po... Riparipa. Riparipa, po e ke më vështirë kur ta heqësh e ta vendosësh në... Kjo është më praktike, po e kjo është më praktike. Okej, okay, shumë mirë. Ajo është më e bukur, kjo është më praktike. E po mirë, sot do mendojmë për prakticitetin. Unë gjithmonë mendoj për prakticitetin. Se edhe të receta e parë, vendosëm që t'i bënim në tava individuale për prakticitet, se sa në një tavë të madhe. Tani të duhet ndonjë pjatë tjetër, ndonjë gjë tjetër, apo jo? Absolutisht asgjë. Të mbuloj këto të gjitha, që salsa mos më bjeri poshtë, po të bjeri vetëm ke patrogjanët. Ja. Dhe tani, me një lukë të vogël më mirë. Ma jep një lukë të vogël. Po. Alban, lukë qaj. Kishte kafje, kjo është qaj. E marrë e shpëndaj këtë. Kështu. Mund sa fatë të fëtote mirë. Po, shumë e mirë. Shumë e mirë, shumë e veçanë. Dhe e lënë qikë këtë që të marinohet, ha? Në fakt, duhet. Po. Mund të vendosësh në ato tasët me kapak gjami gjithmonë, po. Për të vendosur në frigorifer, dhe e bën shtresa shtresa, dhe e ke gati. Ja. Tani, arat. Mund t'i shtypim dhe një qikë më shumë arat. Edhe mund t'i kalojmë atje në blender, po unë... Kam përshtypjen që pastaj këtë drejtë që qilë të qilë kanë më të këndshme kështu. Do bëhet pastaj si brumë, i gjitha. Bravo. Dhe është më mirë në koliforme të ndihet. Tani, sa patulxhan keni ju, aq shtresa mund të bëni. Mund ta bëni me dy shtresa, siç po e bëj unë. Ose me tre. Po mund ta bësh me tre, mund ta bësh me katë. Bëjeni me katë. Po. Nëse dëshironi. Po. Por e sigur të është që do ju pëlqej shumë. E dyshon? Është absolutisht, është një recetë mesetare, o e një shumë kjo. Mund ta klasifikoj të recetat mesetare. Jo, kjo sigur në është pjekur pa eksi tepër. Po mirë. Edhe një duhet, ja. Edhe i vendosin 5 sipër, apo jo? Shtresa përfundimtare. Kjo është. Apo duhet që ndroj kështu? Kjo duket me bukë, në fakt. Ti sikur je binjak. Po, kam bërë një binjak, po, e kam një në shpi. I qikë thuj e kam? E kam një akshu. Dhe jedhim kështu sti, pra kështu do që ndrojnë? Jo, disha me të që shikon. Hmm. Këto nuk është e i logarita, kjo është djegur një qikë. Po. Se o të gjesh vëndin në ska. Gjerman. Perfekt. Gjerman, Zvicerian? Japonez? Shti, jo më shqiptar, pse shqiptarët? Nga këta, jo, po semi korrekt në shqiptarët, kështu që prandaj, po mundohet të gjithë popullit më korrekt. Gozat oficerve janë shumë korrekt. Ne, po mirë, jo, po flasë për shqiptarët pas 90-ës, se shqiptarët para 90-ës do ishin korrekt se zbën. Po, po unë i përkasa ti brezi, brezi kështu që në regullit. Që do isha korrekt se zbën, se s'kisha nga jam baja. Deshe po s'deshe? Deshe s'deshe ti. Ja, të kështë, o, oh, shumë, mjë më përqenë shumë kjo recetë, u, asaj thjeshtë. Kam baruar, për 6 minuta, 7 minuta kam baruar. E, tani, unë kam shumë rezikur bëjt diçka që e din në lisët, që të kalosh patrogjanët, e din të gjithë. Po, sigurisht, nuk ka në një që... filozofi të madhe. Në qofë se dhe isha duke pjekur patrogjanët, sigurisht dhe isha mbaruar. Po, më falë, pjekin e patrogjanave që do të regojmë ne në zgarë. Pra. Ato e bëjnë që gjithë, dihet. Me gjitha ato, ne kemi një klip për të ndjekur vetëm pas pak, por do rikthejmë vëmendjen më sakt, edhe tek receta e parë, sepse do ta risillim edhe njëherë në vëmendje për të treguar gjithçka çfarë kemi bërë. Pse mbase tek receta e para, duke qenë se është edhe kuici, pjesë e asaj e këtij segmenti le ta quaj, edhe njëherë edhe anashkalohen ca, sepse vëmendja është edhe tek kuici, ha? Na mirë kuptoni. Kështu që do ta rikthejmë edhe njëherë në vëmendje recetën e parë, për të ripërsëritur e për t'ju thënë të gjitha këshillat që duhet të dini për sa i përket kësaj recete. Zonja Vjosa, kam një pyetje për recetën e dytë. Po, dy. A mund të shkonin fare te susamit për shembull sipër? Po, i shkojnë. Mund të shkojnë, ha? Po nga që unë përdor arrat, aha, nuk vendosa fare susami, se mund të përzjesh
Ara susami dhe me pak peksi madhe. Pak peksi madhe dhe susam. Dhe ajo peksi madhja sikur të zatë vëndin e bukës nuk të velit. Mund të thithi qik ndyrën e tepër që mund të ketë. Bravo. Po jo, po yndyrën e ke në dorë ti, po edhe pa yndyrë fare. E vërtetë se është në dorën tonë. Tani mos ma diskuto më yndyrën, mund ta bësh dhe me ujë. Me ujë. Si je i patullxhanë? Nuk do të pyet akot. Po. Sepse në këtë moment ne do të ndjekim një klip. Një klip i cili na çon që të bëjmë pazar tek Neranzi. Këtë herë kemi zgjedhur një produkt siç e përmenda. Janë farat e susamit, një produkt i cili po përdoret në masë kohët e fundit dhe bëjnë mirë që e përdorin sepse ka vlera të jashtëzakonshme. Ja i ndjekim klipin dhe rikthehemi. Farat e susamit janë përdorur për qëllime mjekësore për shkak të vetive të tyre ushqyese. Këto fara janë të pasura me kalcium, me hekur, me bakër, me zinc, me proteina, fosfor, vitamin E dhe B1, fibra dhe mangan. Susami gjithsesi e meriton të jetë në krah me hudhrën, mjaltin, kurkumin dhe ushqimet e tjera shëruese. Gjendet lehtë, prandaj nuk ka arsye për të mos e përfshirë në ushqimin e përditshëm, sepse mund të parandaloj sëmundje të ndryshme, madje edhe të shpëtoj jetë. Në 100 gram susam gjenden 573 kalori. Edhe pse shumica e kalorive vijnë nga yndyrnat e çmueshme, susami përmban edhe minerale të rëndësishme, antioksidantë dhe vitamina të cilat janë të domosdoshme për shëndetin e njerëzit. Shkencëtarët kanë konstatuar se vaji i susamit përmirëson efikasitetin e ilaçeve orale, të cilat përdoren për kontrollimin e diabetit të tipit 2. Farat janë veçanërisht të pasura me acide të ngopura, të cilat përbëjnë deri në 50% të acideve me susam. Acidi oleneik ndihmon që të ulet LDL ose kolesteroli i keq dhe të rritet HDL-ja ose kolesteroli i mirë në gjak. Ndihmon gjithashtu që të parandalohet sëmundja e arterieve koronare dhe ataku në zemër. Vetëm 100 gram fara sigurojnë rreth 18 gram proteina. Susami, para së gjithash, është një burim i mirë i kompleksit të vitaminave B, siç janë niacina, acidi folik, tiamina, piridoksina dhe riboflavina. Vetëm 100 gram susam përmbajnë 97% të acidit folik, rreth 25% të konsumit të rekomanduar ditor. Acidi folik është i domosdoshëm për sintezën e ADN-s, ndërsa kjo është në veçantë e rëndësishme për femrat shtatzëna, sepse mund të parandalohet dëmtimi i sistemit nervor tek foshnjat. Kalciumi, hekuri, mangani, zinku, magnezi, seleni dhe bakri janë në veçantë të koncentruara në farat e susamit. Shumë nga këto minerale kanë rol kyç në mineralizimin e eshtrave, ndërtimin e qelizave të kuqit të gjakut, sintezën e enzimave, hormoneve si dhe rregullimin e aktivitetit të muskujve të zemrës dhe të skeletit. Susam të bardhë në paketim 500 gram e gjeni në rrjetin e dyqaneve organike Neranzi. Kështu pra, farat e susamit i gjeni tek dyqanet Neranzi, merrini, përdorini, sepse realisht janë shumë të mira dhe mund të kombinohen në mënyrë perfekte me shumë receta. Tani, kjo është receta e dytë që zonja Vjoca ka sjell në vëmendje ditën e sotme. Japim edhe një herë grafikën përpara se të hidhemi tek receta e parë. Sa e bukur, shumë e bukur ngjas sot. Shumë si tort. Po, kena zanat në tort. E kena vërtet. Ja të kjanë edhe përbërësit të cilët vinë në këtë momente në ekran për t'ju përsëritur edhe një herë. Dhe që... kjo recet ka një kostos simbolik. Kjo është farë, më thonë shumë lirë. Sepse ju mjafton që të shkoni ke në rëndësit, të merë një arë, të keni një shpi, kaq. Një grushtarash. Patëllxhanë, vetë patëllxhanë do blini. Po shkagjes. Të hedej në 4 patëllxhanë, një kokur hudhur, majdanoz dhe kopër, 50 gram ara, 3 lugë gjelle vaj ulliri, krip dhe 2 lugë gjelle uthull. Përveç patëllxhanëve, i sigurt, ku jam, i sigurt që të gjithë përbërësit e tjerë i keni në shtëpi. Tani do të nxjerrë recetën e dytë. E parë, si vije? Këtë nxjerr. Këtë duash ti? Këtë marë, këtë lë. Kjo s'më pëlqen. Më pëlqen më shumë to. Ti nga shumë ti. Po, ke lënë çik shumë, po hajt. E më mirë. Tani, ja. Një do nxjerr. Shikojeni pak rezultatin. E... dhe këto të dyja shkojnë shumë mirë. Lidhen mirë me njëra tjetër në si receta, po. Fantastike. Perime. Perime. Tani,
Kujdes është ngrohtë. 15 minuta, se ti edhe më pyet 100 herë. Për çfarë them? 15 minuta, ajo furxhi. Furxhi, furxhi, po. Mbyllë. Për shembull, unë me këtë vezën kështu nuk e dua. Megjithëse thuhet që veza duhet të jetë shumë e pjesë. Në fakt unë e dua kështu. Ama nëse ne kemi bërë zgjedhjen e duhur të vezës, kemi marrë vezën aty ku duhet, ku Se do si të qullet ti vezën? Po. Po jo pra, pas kam bërë si vetja ime unë. Unë kështu kam qef, unë nuk i konsumoj kur vezët e pakonsumoj. Jo, faktikisht kështu duhet, po unë gjithmonë e dua surbu. Kështu, kështu. Më mirë kështu. Javëm edhe njëherë grafikën të ripërsërisim përbërësit që janë përdorur për këtë recetë, për recetën e parë që ne kemi realizuar në pjesën e parë të gatimit për sot. Një recetë shumë e thjeshtë, sot zonja Vjollta ka zgjedhur edhe shumë mirë ka bërë, të jetë shumë praktike, t'ju ndihmoj jashtëzakonisht ju, sidomos prindrit të cilët kanë vrapë për të bërë gjëra. Do të shkojnë karamajt në shkollë, në qerdhe, në kopësh, ku diun, të shkojnë vetë në punë, etj, etj, të bëhen gati për vete. Më praktike se sa kaq nuk ka. Mund të vjen nga puna e vonë me vrap. Po se mund hapat koshin? Edhe ku ka kosh që s'ka speca? Absolutisht. Patogjan, speca. Ku ka frigorifer që s'ka vezë dhe djathë? Unë mund ta bëj edhe me perime të tjera, por thash, këto kisha në frigorifer, këto bëra. Ma e bëni atë grafikën, ju lutem. Grafikën e përbërësve të recetës së parë. Ja tek është. 600 gram patate. Ndërkohë përveç kësaj, ne kemi përdorur për këtë recetë edhe 250 gram speca jeshil. Njëkohësisht përdoren edhe 200 gram speca të kuq, 4 kokra vezë, 4 salçiqe, njëkohësisht duhen edhe 100 gram kaçkavall i butë. Kryp, njëkohësisht, dhe mos harroni elementin e rëndësishëm që është vaj i lule diellit që ne e përdorëm dhe që e kemi marrë tek olim, vaj olim. Të janë përbërësit e kësaj recete të dytë për ditën e sotme. Zonja Vjollta i nxori që të gjitha tashmë. Po i nxori se nuk duan pjekur më. Okej. Okay. Shumë mirë. Ju rikujtoj. Dhe mua më pëlqeu ajo. Që ta dini për më thënë, se nuk ripa e thënë, e ndroj, ndërkohë që u lexoja grafikun. E ndroj direkt se si pëlqeu ajo që ndzora unë, po e zgjedh gjermane e sapi, nuk kam çfarë. Ju rikujtoj edhe një herë që të gjitha këto receta është si qesh. Gjitha këto receta. Di pse qesh? Se po ju tregoja shpara, unë vitim në fugon apo në autobus. Ose shkoj diku të pi një kafe, ulem. Nuk ka shë janë të mirë. Nuk më pëlqen ai vendi se s'kam këmbë vështrim, çohem, si më marr vet. Çohem në një tavolinë tjetër ose në autobus derisa unë të qetësohem, jam po luftoj shumë që të jem shumë e qetë. E kuptoj, e kuptoj. E ndroj, përfundimisht e ndroj. Gjithsesi, ju rikujtoj edhe një herë që keni mundësi të ndiqni të gjitha recetat e zonjës Vjollca duke klikuar në faqen tonë në Facebook Rezedielli, në Instagram Rezedielli Report TV dhe në YouTube është kanali ynë Rezedielli Official. Aty mund të shikoni që të gjitha recetat të lumshin duart. Faleminderit, bashkë në rupafsh. Ndërkohë, ne do të ndjekim në këtë moment edhe Biolabin, nuk diskutohet, që është edhe reklama e radhës ose mesazhi promocional i radhës që ne sjellim gjithmonë. Dhe ndërkohë, pipakuj, zonja Vjollta, se e lodhur. Po mirë ke. Mi bëj të coplet për të fshi pak djesë. Pipakuj, më sa më njoftuan. Ne do mbyllim programin këtu për ditën e sotme sepse ka kërkuar linjën departamenti informacionit, kështu që faleminderit që na keni ndjekur. Me ujin Dukat, me gjithë sponsorat dhe gjitha produktet fantastike që ne realizojmë çdo ditë këtu me zonjën Vjollta, ju përshëndesim dhe urojmë takim ditën e mbrëmshme. Ciao. Mirupafsh.